Shkëputjet e lavë elektrik si pasojë furtunës që goditën në zonën është bërë shkak për zjarrin masiv që ra në një punishte të përpunimit të drurit në aksin Lushnjë-Rogozhin. Diçka e tillë është konfirmuar edhe nga uniformat blu pas hetimeve të kryera për ngjarjen. Biznesi është ndërtuar poshtë telave të përcjelljes së energjisë elektrike në zonën e njohur si Qafa e Sokolit. Plakët që ranë mbrëmjen e SH-s u përhapën me shpejtësi ndihmuar edhe nga ERA. Menjëherë në zonë shkuan 5 zjarr fikse, jo vetëm nga qarku i Fierit, por edhe nga Berati. Shuarja e flakëve ishte e vështirë për shkak të përhapjes së tyre, si pasojë e lëndës drusore, ndërsa u rrezikuan edhe banesa që ndodheshin aty pranë, por fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Përhapja e flakëve dhe tymit vështirësuan edhe qarkullimin e automjeteve në aksin Lushnjë-Rogozhin dhe lëvizja e tyre u orientua nga punonjësit e policisë.